Përshëndetje të dashur shikues, sot jemi në qytetin e bukur të Prizrenit. Kafën e mëngjesit po e pim bashkë me një poetë, edhe kam kënaqësi që po e pi kafën me ta, është kjo shpresa Gashi Zurnaci, e cila ka lindë, është rritë në qytetin e Prizrenit, ka studiu për letërsi edhe gjuhë, por është martu në Izmir edhe tash jeton në Turqi. Shpresa, përshëndetje, mirëset. Përshëndetje, mirëset e gjeta, për mua është ndirë dhe kënaqësi të jam me juve, me një radio televizion dhe me dy zonja të mrekullueshme. Ndihem shumë nderuar që moftuat të jam mysafire e juaj. Ju faleminderit shumë dhe ju mirëserdhet nga Prishtina. Ka kohë që e pres me piket kafe bashk. Unë i vlerësoj shumë ata që shkruaj, sepse du shumë shkrimin e du shumë poezinë. Para se me dalë të librat, të këto librat bukra që i ke shkru, fillimisht kisha dashtë me të pytë qysh përfundoj një qike jonja e zoja e meqme me shku më nga martu në Turqi. Ja, që them drejtën edhe unë s'ka menduar as një herë të largohem nga qytetit, largohem nga printi, por fati është diçka që i besoj, ajo më detyrojnë do shta fati më ftoj atje të jem, dhe u bën 33 vite që unë jetoj jashtë Adheutim, në një vend të huaj ku nuk flitet gjuha shqipe fare në Turqia, në Egje, në Kajizmiri. Atje asnjëherë nuk kam dëgjuar dikën duke folur shqip në vendin unë ku jetoj, dhe shpesh përmallon atë të them dikujt mirë mëngjesi, mirë dita në gjuhën time. Kjo shpirtë më dhem, shpesher, po tash duke falendruar këtë teknologi tash jam pak ma ndryshe, se dhe gjuhën kam pas filluar të harroj në vitet e më pashme, tash përshka këtë kësaj teknologjie kam shans më tje për kemi të flasim me miqtemi, me shoqe, shok, familje në këtë rjetë, në këto rjetët tona, dhe jam më lumë tër tash. Qështë është me qenë nusën në Turqi? A ka pas dalimet në daja kështë të pa tjetër, pëse unë jam rritur në një familje që më kanë edukuar shumë mirë, të nderoj të vjetrit, mandej jo kur qohët para prindrit këmbi këmbë, asë njëherë nuk kemi ndajt na. Atje kre tjetër, nuk ka pas ashtu respekt. Unë prapë, po unë të rjetën kulturën në këtu vite kam përdor atje, ato që kam pa këtu në familjen time, ato që ka i kam suar prej nënës time, hiq nuk kam ndryshu, edhe pse kam jetoj atje, unë gjitha të respektin e njajtë, si kam të rëguar këtu më parë, edhe atje njajtë në respekt e të rëgoj ndaj njerëzve, pse më duke se shqiptarët janë njerëz më të ndishëm, më emocion, ne emocionohemi shumë shpejtë, për atë, ku shofim dikantë në rrugë të vjetër, mundohemi me ndihmu, vendin ja lëshojmë. Unë atje nuk kam pa këto prej tjerëve. Dhe pashë krejt një kulturë tjetër ishte. Kur shkova me të vërtet kam pas vështirë, se dhe gjuhën aq mirë, nuk e kam një oftë. Mande lidhur me fejë, nuk kam ditë asë që unë. Shisha gjitha ishin të mbyllur atje. Unë kam qenë me si këto si kam jetu, tuja se ja gjysa e zhveshur, por me kohën, pas taj filova të lezoj, jo që dikush mu më ka detyru të bëj këtë, duke lezuar librat fetare, pashë me dëvërtit femra ari, nuk do me thënë gjërat e vlefshme, më falis unë pak kam problem gjusë, për ingatroj, gjërat e vlefshme në nuk mundin më milon diku ku jashtë, pse? Ato mundin më i vjedhë. Edhe femra është një gjë e vlefshme shumë, duhet të mbrojtur. Këto më ndim vjene në kokë mu, pëse, mundin me bodhë në si tjera, pse dhe unë më sfiloj të krye obligime që ka i ka një femër muslimane. Besa për hertë parën kur jam byll, aqë bukur që gjithë mërshin lakmi mu, edhe unë bursha duke i cërë të isha, që sa bukur pëmërin shalë, sa bukur pëmërin kam qenë, ma mbyllu, ta është
qaqë nuk jam, e kam hek. Për si për gjithë kam dalë me mantil gjata, edhe atë e heka, pak ndoshta dhe mosha, edhe ndoshta pak se prej diabetit u bësha pak u shqetësosha, prej smundjes nuk isha mirë, po, kështu, jam kështu ndihem shumë e lumtur, edhe me mburje e mbaj, edhe gjithë ku mundem me hi, për mu, unë nuk e vlerësoj njeri unë më bazë veshjes, më bazë mandena, jo, unë nuk shqoj as kom të njeri unë, as fejn, as, për mu gjithë krijesat janë shumë të qmuar, a i du gjithë njerës, se kam të gjitha komësive shoqëri kam, mande feve të ndryshme, dhe aq kemi respekt njani me tjetrin, ne duhet jemi kështu në shqiptarë, për ndryshe nuk në ka hije të bëjmë vlerësime në veshje, në kom, të ndajmë njerës në fejo, ajo kështu, ajo kështu, këto nuk në kanë hije, si kom neve. Shpresa më hape një temë që realisht nuk është që kumë pas të mendume me trajtu me ty, për e përmende që ke shoqe edhe ke mike edhe prej feve të tjera. Edhe unë realisht kom shoqe dhe me cilat ka leja zakonisht shumë mirë edhe ndojmë shpesh në është ta kohën e kafës. Po që ka me ndonë për këto paragjykimet që realisht po na i bojnë, kushtimisht me thonë edhe sulmet ndoshta, ndaj neve. Ne jemi dëshmitarë të tolerancës ndërfetare që kemi me të tjerët, po na në tjetër i kemi disa surme, ndoshta, a mundemi me thonë prej vetë vetës, si shkrimtare, si poete që shpeshe? Ja, unë nuk e kam pas lejtë, për shemë për hertë parën kur kam hi kështu me një orë letrare, mu gjithë me, ndoshta me ironi kanë shiqu, me urejtje, por me kohën mande e panë që shprejsa, është diçka krejt tjetër. Nuk do të thotë, shalin tim bile se kanë vrejt mandej, se kanë mendu që unë jam kështu dhe nuk di të flasë, krejt diçka tjetër kanë prit për me, po me një biset timen janë bin gjithë që shali është zgjidhje private dhe dëshirë private, se cilë atë që e beson, atë që e donë dhe me atë që është e lumtur, pse jo, pse mos me mbaj. Unë deri vonë kam bajt edhe sheshir, edhe kapel. Unë kur kam bajt sheshir, më thëshin si shkinat, tash me shami si arabe. Po, qeshi, kaloj, për mu nuk është problem. Gjithaj kam përjetu, edhe atëherë ngajshim brapa. A, u si shkinat je bo shpresa, pse me sheshir për dela shtu, ose kanë në atë kohë, 4-5 kanë qenë prizren me sheshir, dhe unë njona për tyre, shumë i kam pas dëshirë. I kam përjetu gjitha, po dhe atë komë kanë thonë, si shkina atje bo. Edhe së... Dhe të thotë kjo që njerëzve nuk ju bjenë të amon kur kur gjë? Jo, jo, jo. Për atë nuk din të bëjnë zgjidhje. Nuk din të bëjnë zgjidhje. Dhe më së pari duhet me njoft nga afer një person për të vlerësuar. Tjerat, shalë ndashë që jetë në qafë, ndashë kokë, ndashë mbelë, mundesh me lidhë. Është dëshira, besimi asaj, unë e qësë në kokë, tje e qëtë në kokë, kur shdo në gjithë qka në, pëse në besimin e kemi ashtu, se cilë atë që besan, si është si ndijet e lumëtur, unë tash shtoj lumëtur ndijem, edhe e mbaj, edhe kjo, deri në fund tjetës. Në herë do këtë si kur jemi specialista të sulmeve të ndjenjave të një një tjetë. Për dhe resa një person ndihet mira, së të që shosh, e ka zgjedhë në uvesh, qoftë me kapele, qoftë me mbules, për shkak të respektit dhe i urdrit zotit, se i shdasht në fakt me u parazitu. Po do këtë si kur bota e shkrimtarve, po edhe është i ka disa barjera dhe mendojnë që nëse ti je me shamin. Nuk mundesh me shkrua, po. Nuk duhesh me shkrua, vetëse nuk mundesh, po dhe nuk duhesh me shkrua, e nuk e din që realisht, nështa, e kemi një burim shumë të fuqishëm të ndjenjave që kemi dëshirë me i gurë në letë. Po, shto njeri... Se që të njëtën e kompasë dhe unë në orë letërara, realisht, jënë para gjithu këgja shumë, kërë më kanë pa pëse, nuk mundesh me qenë shkrimtare. Ndëgja, pa marë parasy qëfar profesioni, kush je, këto janë djenje shpirtrore dhe Zoti
çdo se cilit nuk mundet mi adhon ato ndjenja me shkru, a mundesh ti ty ndajt, me thonë, hajt tash përdu me shkru diqka për dikenda, diqka, nuk mundesh, të ndjenja shpirtrore, të gjithdo njëri nuk munden me qenë ato. Pra te, qka thonë, prirje me pas, letërsi, dikush ka letërsi, dikush ka në vizatim, në artë, dikush muzik, se cilë ndryshe, ndryshe. E për mu, në ndjenjat, unë që 14 vite shkruj, kam qenë 17 vjeqare, 16 vjeqare ku mi janë botuar poezit e mija, si nxënëse isha atëherë. Nga atëherë shkruj, po në ato situata të këqija që ishin 9 vjetë, mandena uftofa dhe u idhrova me letër të bardhë dhe me laps, arsyeja ishte pse atë që ndjeni nuk guzonim të shprehim. Për shembull, poezit e mija përpara që ishin të botuara për shokut të ton atëherë kuptohet, e për disa tjere, e për Jugoslavinës, diçka në atjera s'kemi guzu, diçka tjetër të shkruajmë. Atëherë në atë kohë ashtu. Mande u i thërova, e ndërprejva, e në në të njitënve që largova nga Kosova, në Turqi, edhe atje disa vite e ndërprejva, e mande prapë, një ditë thash, pse jo, kështu rregullisht kam shkru, po s'kishim ku t'i postojmë atëherë, derisa nuk e kishim këto rjeta, kur rjetin në ardhë, atëherë fillova t'i postoj, njihemi me miqtemi, po, virtuale bile, unë kam miq shumë të mirë, shpesh të në virtuale, ku për njojsh, unë me një biset të shkurt munde me, kam ujtë me njoftë ata njerë, se njerës të kush është me mjeshtri të madhe punon, mundet shumë shpet me kuptu njerës. Edhe unë atë shpeti munde me kuptu njerës që me një biset, me dy fjale munde me ditë kush të kusht, edhe pra atë e them se edhe mishtë virtual janë të mrekullushëm, dhe mu përkrarjen më të madhe që kam filluar këtë udhtim, tash kam 11 botime, unë botimin e 12 po i presim, janë disa shokë të mi të Prizrenit, edhe ata janë poet, edhe ata janë mërgimtar, përkrarjen më të madhe kam marrë nga ata, duke me thonë shpresa, pse nuk botan, filla të botan, dhe kështu që deri tash 11 botime i bëra, uroj inshallah dhe më tepër. Ja, neve në mërgim në shëqëron lotë dhe mali. Për atë e ma shumë për vendlindje, për shoqëri, për nënën, për baban. Këto më tepër më nëndzisin të shkruaj. Për shambull, kam qenë aeroport duke pritur një kotë të gjatë. Aty për aty, kam kushtuar nënës, nënë më pritë, po vinë nga Izmiri, është e bërtunë dhe e poezit. Shumë poezim dindi mu më shumë kur jam në udhëtim. Zdi pëse. A ki valë që ka dhe vargje që në atë kohën e luftës aqë vështirë e kemi përjetuar, ishte shumë vështirë ti të jesh atje kur nuk din familjen ku e ke. Besot gjithë ne që kemi qenë, që jemi mërgimtarë në Turqi, aqë keq ishim, aqë u shqetësoshim këtu qëfar po ndodhë, nuk mushim të mirëshim, asgjë informata nga këtuhi. Njajtë i kemi përjetu, njajtë, si kur ju këtu, si në atje, deri sa u bë mirë dhe... Po, Prizreni ka këta bukurit të veçanta, jam pak të kanë dëshirë këtat, jam pak ma... Bukur është, Prizreni është shumë qëteti bukur dhe unë gjithë më lutënë që për këtë të vdes. Unë po kënaqesh edhe çka pishë librat. Edhe po shpresoj që kemë pas kënaqësinë me pas në njërën prej të në. Gjitha shkrimët, poeti i ka për zemra, sepse janë copë za shpirti që i hedhën letër. Po, diçka duhet me nda si pak më të veçantë. Edhe pse
që shështë ajo thonë jam i dosi mi vra. Po, me gjitha të do më thonë diçka, cilin libre kima për zemrë? Ja, prej librave, libri par kuptohet, se unë nësë kam pas fat të bëhëm, dhe një librin e par, kur dul në botim, kur dul nga shtypi, si kur nëna që pret nën muj një fëmijë të lindë, unë ashtu e kam prej librin e par. Kam bë promovim, kam qenë gjithë miqtë, kanë arë prej të gjitha qyteteve, Kosovës i kam ftu, kanë arë veç për mu këtu, më kanë nderu. Nuk mund e më haru, libri parë është për mu shumë e rëndësi një fëmi, për një nënë që pratë, pra të ka shumë rëndësi libri parë. E në urojmë që zotin më të zu, inshallah, gjithë fëmit janë të mitë tash, unë kam fëmi që kujdesëm për ta, disa materialisht. Mandena ka disa, ata që martohen ju ndihmojnë, ata që shkollohen ju ndihmojnë, për atë unë jam nënë shumë fëmijëve atje ku jetoj. Dhe ato ndjenja pak mi hekin, mi largojnë ndjenjat dhe atë mërzi që kam. I largojnë me ata fëmijë, duke i dashtur. Teta shprejz, më thirin, për mu është kjo shumë knasësi e madhe, deri sa teze më thonë, për shembull, ja, motër, shumë ndihem mandena e lumtur, për them, deri sa i shof ata të lumtur dhe unë dina e lumtur. Dhe kam pa që kapitali nuk qenë kazë që unë shof nëna që kam 5-6 fëmijë atje, dhe nuk i kanë kushtet, po aq janë të lumtura, ju shkëlqejnë ata sytë nga lumturia, dhe shpesh shumë kam qeftje më vendat i në nanave, sa me dashuri që i qojnë ata fëmit, të leckosur, të varfur, po shumë të lumtur, në shtëpin time vetëm muret më shoqërojnë, edhe pse kam të gjitha një jetë shumë të mirë, po i shof lumturi nuk tjep luksi, qka, hanë ma mirë, ja vishesh me firmi, ato si nuk janë asgjë. Ti e shilumë të do thotë kur ke dashuri shpirtrore mes familjes, ti e shilumë të në familje, busqeshje, në atë shtëpi që ka busqeshje, aty ka dhe lumëturi. Ti e shumë meqë rrëdh vetës, që realisht dojnë shumë, të vlerësojnë shumë, paske dhe fëmi, për cilët kujdesësh, sigurit edhe ata, e ka një dashurit veçantë ndaj teje, kështu që njeri u kur donë me gjithë të mëturin, e kërkon, nëse një të mungon një diçka, kompenzon me një diçka tjetër edhe jarin që dhe një. Ashtë, unë jam shumë e fatë se gjithë mishti kam të mrekullushëm, lexues, miqtemi, aqë janë të mirë të gjithë. Ishtë nuk nalojnë vetëm, pa qenë, pa pas miqna, atëherë nuk postojmë nëse nuk kemi lexues. Dhe thotë, duar të rokitin më të madhe dhe falëndrimin më të madhe e kanë, e meritojnë ata që na lexojnë neve na për cielin. Poezia është ati që e lexojnë, në e shkrujnë, me harojnë. Gjithmonë kështu të them. Ndo është ata lexues të ma mirë se ne munden me e mbajt mendat poezia, lexojnë disa herë, na e shkrujnë, e botojnë dhe mundemi me harojnë. Për menë që nuk mundemi me mbajt. A ka lexues që për menë që imësojnë ato nga ne. Profeti Zotit ka thënë që fjala që dëpërton prej zemrës, që del prej zemrës, dëpërton zemrës. Po. Unë lexova në fakt në rrjetet sociale, e kam lexuar shumë poezi tuaj. Por libri megjithatë prekja fizike e librit e ka të ndjeshmërinë emocionale që nuk mundet me u krahasu me jetën të teknologjisë. Kur e lexova një poezi në librin tënd të parë, e pash me të vërtetë ka shumë shpërthime emocionale brenda poezive. Cilin poezi e kështë zhjedh me ndo me publikum? Dash le dhe jetë, dash për le dhe jetë. Edhe ti le dhe ne, edhe unë për le dhe jetë. Ok. A më për zhjedh jenë bërë në ti? Jo, ti cilë ndonë edhe unë e një. Ashtu, cilë në avjan ashtu, gjitha poezit i dua. Unë kam dëshirë dhe nga ti të ndëgjoj një nga poezit e mija si le dhe. Si interpretu. Hajtë.
ashtu është edhe ambienti që të frymëzon, dashtë të zdashtë, të shumë me interpretur bukur. Edhe nga natyra marim frymëzim. E ne me gëzim po e presim librin e 12, edhe kisme të kemi marë bashkë në verën. Ju presim. Në promovim të libret, edhe në televizionin gjithashtu. Ju presim. Vitën tjetër, me kam të shkruar një poezi, atë po e interpretojmë. O nëna ime, vijnë vitet ashtu dhe shkojnë. Nënën time në vit një herë shoh. 33 martuar i kam, malli për të kur nuk më ndal. Nëna ime sa fort më do, në ekran çdo ditë shoh. Sa shumë që dua ta përqafoj, ti them të dua dhe të përgëzoj. Më rritet malli nuk ka të rreshtuar, për nënën e adhej jam e ma gjepsuar, mendja nga jo s'më hiqet kur mua, të lutem o Zot nënën të maruan. Kjo është një poezi që ja kam kushtuar nënës time, ka dhe shumë poezi tjera, për shembull, shumë dihem e mërzitur atit kur nëna ime është ja dita nënave, ja nëna i ka ditinë që asnjëherë nuk kam qenë afër saj. Emocionona, mandej me marr një letër të bardh, filloj të shkruaj vargje për të. Kështu. Ndoshta njerëzit që i kanë afër nuk ja dinë shumë kimetin. Çka kishë më thon aty në që i kanë afër nëna? Ja, nënë, babë, familje, nuk të bëhet askush. Ti duam, ti respektojmë sa janë në jetë. Pastaj, kur të vdesin, krejt tjetër ishte. Dhe unë e babën e më ka vdek, nuk kam ujtë bile në gjenazët e jam afer. Pastaj kam arrit. Më duke që hiç nuk ka vdek. Gjdo vend e shof dhe më mungonaj, e kërkoj, sytë më kërkojnë babën tim. Ta shkoj në Vorresa, flas me mërmer të ftoft, shumë keq, për atë frint janë prej tjetër, të pazavënsuë shumë, të duham shumë, të nderojmë, shof pak rinia veç ka ndryshuar, nuk ka respekt si për para. Kështu, keq, mund të them. Unë, ndoshta keme artash të përfundimi, ju falenderoj shumë juve dhe kanalin, që mëftu atë jam mësafire në këtë kanal. Ishte knasi dhe ndirë për mua, ju fëndi shumë për kohën që dhe gjithat rrugë keni bërë të gjatë të jeni deri këtu me mua, shumë fëndirit. Jam mirë njohë se shumë fëndirit nga ju. Jo.